Mirë sa erdhët në InfoPlus të nderuar shikues, për vizitën e të dërguarit special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, do të flasim sot në pjesën e parë të bisedës, ndërsa në pjesën e dytë do të analizojmë raportin e Qendrës Kosovare për studime të sigurisë për perceptimin e grave police për integrimin gjinor në policinë e Kosovës. Emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak mëngjesin e sotëm ka takuar përfaqësuesit e opozitës në Kosovë. Memli Krasniqi i PDK-s dhe Lutfi Aziri i LDK-s edhe sot thanë që nuk e kanë parë draftin e asociacionit, ndërkaq kreu i AK-s Ramush Haradinaj tha se e ka lexuar këtë draft derisa vet Lajçak nuk dha detaje pas takimit. Opozitarët edhe një herë i kërkuan kryeministrit Kurti që ta bëjë publik këtë dokument. Verzionet të ndryshme mbi takimin e tyre me emisarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Sërbi Miroslav Lajçak kanë dhënë liderët e opozitës. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi dhe nën kryetari i LDK-s Lutfi Haziri thanë se nuk e kanë parë draftin. I pari tha se dreqi fshihet në detaje e i dyti tha që ndodhemi në terë për shkak të mos bardhjes së dokumentit. Fatkeqësisht ne nuk patëm mundësinë që ta konsultojmë tekstin integral. Jemi në komunikim të dur, por shqetësimet tona vazhdojnë të jenë prezente për arsye se nuk jemi të njoftuar në detajet e si që thot një shprehje, po e them që është ndërkombëtare, drejtë që fshihet në detaj. Neve na duhet të shohim detajet e tekstit për të qenë sigurt se ne themelimi asociacionit nuk do ta ndryshoj për të keq karakterin unitar të shtetit ton. Përkundër që po vazhdojmë të mbahemi në një formë apo tjetër në terë për shkak të mos zbardhjes dokumentit, mos bëmjes transparent spaku në parime dhe në angazhim apo në rendime që duhet kryeministri i Republikës si kryeni negociator më ofru deputetëve në çfarëdo forme edhe popullit Kosovës. Vetëm lideri i AK-s Ramush Haradinaj, i cili doli më vonë nga zyrat e Bashkimit Evropian ku mbaj takimin me Lajçak, tha se e ka lexuar në tërsi dokumentin e draftit të asociacionit. Kemi lexuar draftin në tërsi, pra drafti shpjegon të gjitha përqyja ashtu mundësit që asociacioni ju jep komunave me shumit serbe, pa qytetarve që jetojnë në to komuna me shumit serbe, kuptohet çdo herë i referohet kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Opozitarët edhe sot i kërkuan Kurtit që ta bëj publik draftin. Vetë emisari evropian Miroslav Lajçak, që nga zyrat e BE-s doli i pari, nuk dha detaje për takimin me përfaqësuesit politik të Kosovës, por në platformën X ka thënë se kishte një ditë produktive në Kosovë. Pata një ditë produktive në Kosovë sot me shkëmbime të mira në zhvillimet e fundit në dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja dhe për rrugën përpara, mirë njohës për të gjithë bashkëbiseduesit e mine rolin aktiv të tyre dhe për krahjen. Lajçak paradite ka takuar edhe ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian të akredituar në Prishtinë. Lajçak erdhi mbrëm në Prishtinë pa paralajmërim për të atakuar krye negociatorin Besnik Bislimi dhe lideret e opozitës. Do të mbesim edhe më tutje tek vizita e emisarit Lajçak në Kosovë, ku tash do të flasim me deputetin e lëvizjes vetëvendosje, zotin Visar Korenica. Zoti Korenica, mirë se erdhe në InfoPlus. Mirë se gjete, faleminderit për ftesën. Ndjekëm kronikën, opozita është ankuar që ende nuk e ka parë draft statutin e asociacionit. Ju si deputet i partisë majorancës e keni parë këtë dokument të sjell nga emisarët e BE-s dhe ata të shteteve të bashkuara të Amerikës? Nga ajo që ka e vrejtëm edhe pam në kronikë është që një pjesë e opozitës e ka lexuar, pjesa tjetër po thotë që kemi marrë disa informacione, po jo në informacionet e detajshme. Si deputet e Republikës Kosovës, asnjëri prej nesh nuk e ka një draft le temi të plot pra të se qka është diskutuar qoftë edhe ai i fundit me vrejtje të përsjellur nga kryeministri, sepse ashtu si që është lajmëru edhe ashtu si që është kumtu,
nuk mund të jetë publik përderisa nuk ka një status final të atij drafti dhe të jetë pashtu në dispozicion edhe për të tjertë. Dhe vlerësoj që disa rregulla gjatë negociatave duhet të bëhen ashtu siç edhe dakordohen palët në dialog. As kreu i qeverisë nuk ju ka mbledhur si deputet të partisë në pushtet për t'ju treguar pikat thelpsore që përmban ky draft statut i ri i sjellur në Prishtinë. Sigurisht, paraprakisht para debatit që kemi pas në kuvend, ne kemi diskutuar drejt për drejt në pika të themi kapitale draftin e statusit. Dhe e njëjta gjë është diskutuar edhe në kuvend, pra atë që farë ne edhim si deputet majorancës, njëjtën informacion e kanë pranuar edhe deputet tjerë të partive opozitare me përgjigjet edhe me deklaratat të drejt për drejtat të kryeministrit sa i përket gjithë procesit të dialogut dhe po ashtu duke përfshirë edhe takimin e fundit të 26 tetorit në samitin e Evropës. E ndjekim bashkë sepse sot edhe një herë kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur, ai ka thënë se i ka dërguar më datën 21 tetor vërejtjet dhe kritikat e tij emisarit special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak në lidhje me draftin e asociacionit që qeveria e Kosovës ka pranuar më herët. Kurti gjatë ditës tha se nuk mund t'i bëj publike këto vërejtje dhe kritika për shkak të konfidencialitetit. Ndjekim bashkë deklaratën e kryeministrit dhe kthehemi më pas taj përsëri në studio për të vazhduar biseden me zotin Korenica. Është takuar zëvendësim Besnik Bislimi edhe gjithçka është në rregull. Po unë isha në Klinën, Peje, tash këtu nuk ka nevojë. Kur ka nevojë ta ka e vëmë. Pra ato janë arsyet se sikleta. Besnik Bislimi është duke kontaktuar dhe komunikuar me të. Nuk është hera e parë që kemi takim me emisorin evropian, por këto e zhvillon zëvendësi im i cili është përgjegjës për integrim evropiane, zhvillim edhe dialog. Faleminderit. Edhe tash. Pse gjithë kjo i mos transparent, zoti Korenica, sa i përket këti dokumenti? Ashtu që shë përmenda pak më parë. Palët janë në një proces të dialogut, ndërmjet tyre janë Lajçak, Komisari Special i BE-s bashkë me Borelin, dhe palët në këtë dialog janë marrë vesh që derisa nuk kemi një draft final, nuk mund të diskutohet jashta tavolinës ku ata diskutojnë, për arsye të ndryshme. Dhe kjo është edhe një prej kushteve të negociatave, apo të, le themi, të ndërmjetësimit, sepse jo gjithçka mund të diskutohet para se palët të jenë OID. Është e rëndësishme që si qeveri të jemi transparent në vazhdimësi dhe kujtoj që pas çdo takimi, kryeministri i Republikës së Kosovës ka dalë në konferenca, ka sqaruar në, le themi, në detaje komunikimet e mbrenshme, diskutimet e mbrenshme që i ka pas me përfaqësuesit në TTBS, por ka dhe momente të tilla sikurse ky draft që për shkak të ndjeshmërisë së madhe që e ka, të mos vijemi në një pozicion kur do të kemi verzione pastaj ndoshta edhe tjera, derisa ende nuk kemi ndonjë përafrim të palëve sa i përket le të themi finalizimit dhe këtu konsideroj që duhet kemi pak, le të themi, jo mirë kuptim, po kërkohet që situata si e tillë, ashtu siç është, të kuptohet si një lloj garancie që të shkohet më tutje sa i përket edhe rasteve kur duhet të mbahet edhe konfidencialiteti. Vetëm se nuk është që nuk kanë në rrjedh këto dokumente në mediat e Kosovës, ka pasur publikime të cilat më pastaj edhe janë demantuar nga qeveria e Republikës së Kosovës, është publikuar një draft statut, mirë po është thënë nga qeveria që nuk është ky i tëri. Nuk është i tëri dokument i cili ka arritur në zyrat e kryeministrit Kurti dhe i cili përmban në detaje se çfarë duhet të ndodhë më pastaj Kosova obligimet të cilat i ka marrë në marrëveshjen e Ohrit për zbatimin dhe për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kujtoj që një draft po ashtu si emër, si i tillë, është prezantu edhe nga ana e palës serbe, por që është refuzuar nga BE-ja.
Natyrisht që në opinion se cilin garan për me e shfaq një draft, por si që edhe është demantu nga ana e qeveris, një draft i tillë për cilin ne po flasim nuk është në dorën e askujt pra që sa ne kemi informacion, mund të ndodhë diçka tjetër, ne po flasim për informacione që i kemi si deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, mundet ndoshta ndonjë palë apo ndonjë përfaqësues, ndonjë palës tjetër në proces të bëjë ndonjë lëvizje, le të themi shkarazi që dikujt diçka më i ofru, por atë informacion nuk e kam dhe konsideroj që çdo gjë që flasim tash mbi bazën e spekulimeve, po edhe për ato drafte që janë demantu, konsideroj që nuk është e udhës të edhe këto minuta që po i kemi. Po është mjaft, po është mjaft e rëndësishme zoti Korenica dhe minutat janë po kaq të rëndësishëm për të informuar të gjithë publikun e televizionit të Kosovës dhe të gjithë qytetarët në atë se çfarë ndodhi sot edhe mbrëm në takimet e përfaqësuesit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, mbrëm e pat me krye negociatorin Besnik Bislimi, sot më pas taj gjaditës me ambasadorët e akredituar në Kosovë dhe më pas edhe me partitë opozitare, ndërkohë nga kryeministri morëm edhe një deklaratë i cili tha që në tetor të këtij viti ka dërguar të gjitha vërejtjet dhe mospajtimet të cilat janë në këtë draft. Po më intereson ta di si deputet i pozitës mendon që ish dashur kryeministri t'i mbledh edhe krerët e partive opozitare dhe bashkarisht t'i dërgojnë vërejtjet dhe sugjerimet sa i përket këtij drafti dhe mos të kemi hamendësime qoftë nga partitë opozitare, por qoftë edhe nga qytetarët, analistët dhe të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës sa i përket krijimit të asociacionit. Ju e dini që sa i përket kom pjesës së tërësishme të dialogut për normalizim të raporteve midis të dyja vendeve, është një trup koordinuese, është një kryer negociator që është këtë rast zoti Bislimi, e që ka ekipin që e ka detyrën për me udhëheqë këtë mision për para dhe natyrisht që në interes të vendit, për çfarë do qoftë tjetë forma apo përgaditja një dokumenti që të nesërmen, shteti ynë do të përbadhet me një, le themi, regullim të ri të statusit të komunave në veri, sa i përket vetë menaxhimit, e kemi fjalën, pra edhe drafti ka këtë kuptim që duhet plasim për formën tjetër, jo të atë që ka nuk ka kalu në gjykatën kushtetuese, që në mundësit dhe në kurnizat që i jepet edhe ekipit, edhe grupi negociator, të afroj, unë konsideroj që ka pas edhe kërkesat të drejtë për tjetër nga anë e kryeministrit për të takuar liderët e partive tjera sa i përket procesit të dialogut. Ju e dini që shumë raste ka pasur që janë refuzuar këto takime, po konsideroj që e drejta legjitime që jepet trupit koordinus, në këtë rast ekipit koordinus në krye me zotin Bislimi, është ajo që duhet të ndjeket ajo rrugë që edhe të nesërmen, kur finalizohet ai draft, të miren edhe si përgjegjës përfundimtar se çka do të na sjellet në zbatim. Në këtë drejtim e përmendet që të gjitha partitë nëse janë të kyçën të drejtë për drejtë, mund thra nuk e moj që nuk do të kishin dhënë kontributin e tyre, po prap duhet të shikohet edhe forma e përgjegjshmërisë të cilën e ka ky trup, ky grup, edhe të shkojë tutje me obligimet që i ka marrë përsi për deri në përfundim të marrëveshjes. U tha sot nga pas takimit me zotin Lajçak, u tha që dreqi fshihet në detaje. Këtë deklarat edha kreu i Partisë Demokratike Memli Krasniqin, ndërkash në kryetari i LDK-s Lutfi Aziri tha që jemi në një terë informativ sa i përket gjithë këti procesi. Në anën tjetër, vetë kryeministri Albin Kurti ka thënë që ka qeni gatshëm të nënshkruaj të gjitha këto, marë parasysh që është nënshkruar ndo njëherë draft ende pa qenë përfundimtar, zoti Korenica, si e keni parju këtë deklaratën e kryeministrit Kurti? Është biseduar për të trija dokumente, jo për të trija drafte. Do të thot drafti...
po, vetëm se ka hyrë në këto tri dokumente, ka hyrë edhe drafti për asociacionin. Po, me të gjitha vrejtjet, sepse ato vrejtjet duhet të miren për bazë, sepse janë vrejtjet legjitime, dhe natyrisht që kësaj duhet të shtohet edhe deklarata e Lajçakut, që tha sot që një, le themi, drafti tillë, që ka për qëllim të krijoj vetë menaxhimin për komunitetin sërb në Kosovë, nuk do të ketë elemente që janë antikushtetuese, nuk do të ketë elemente që janë kundër ligjeve në fuqi, pra do të ketë komplet në suazat të kushtetues shmërisë së vendit, në mënyrë që të mos krijohet asnjë lloj organizimi apo entiteti apo çka do të thotë që mund ta quajmë ne, që mundet me qenë një pushtet i tretë, le themi, në vend, sepse atëherë nuk ka kuptim edhe krejtë angazhim në sajt propozimeve që kanë dalë se ne mund të angazhohemi vetëm nëse një diçka e tillë nuk e cënon lishmërinë dhe kushtetueshmërinë e vendit tonë. Me fjalën vetë menaxhim, zoti Korenica, çka po nënkuptojmë? Po nënkuptojmë krijimin e një zajednice në Kosovë, sepse kështu e keni quajtur si subjekt politik. Nuk ka lidhshmëri vetë menaxhimi me zajednicë. Pra, po flasim për disa kompetenca të kufizuara që mund të ketë ky organizëm i mbrendshëm i këtij komuniteti, e që mund të jetë ndonjë, le të themi, e hyrë vetanake në kuptimin e financimit që mund vi nga Serbia, e që prapë duhet të kalojnë për kanalet kontroluese, pra përmes Ministrisë e Financave, dhe gjithë qka prej atyre mjetëve do të kontrolohet. Ne kemi po ashtu komunat në kuptimin e funksionimit të tyre, që të hyrat e vetanake ata i vetë menagjojnë, nuk mundet me ndërhyrë në të hyrat e tyre qeveria. Pra është një loj vetë menaxhimi për organizimin e tyre të mbrendshëm për interesat të komunitetit, por në asnjë rrethon që të mund krijohet një, le të themi, pushtet që mund ndikoj në ndryshimet ligjeve, ndryshimet kushtetuese etj. Apo le të themi diçka të tillë si ndaj territor të caktuar apo etj. Kam fjalën që të vetë menaxhimi ka kuptimin e organizimit të një grupi të caktuar, në këtë rast të organizuar sa i përket etnisë. Unë konsideroj që kjo po ashtu nuk mund të jetë e pranueshme nëse konsiderojmë vetëm entitetin sërb, sepse e refuzon edhe kushtetuta, pra një organizëm që ka për qëllim vetëm një etnie nuk përputhet me kriteret të kushtetutës së Republikës Kosovës, dhe në këtë drejtim do të miren për bazë edhe këto rrethana, ashtu që shkanë premtu krye negociator, që mos të vim në një pozicion të tillë, të hupim edhe 10 vite të tjera, po së pari të shohim se si do të shkoj tutje ky organizëm me elementet. Është premtuar se nuk do të ketë shkelje të kushtetutës së Republikës dhe vijave të kuqe. Këtë premtim e keni marrë edhe nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po në ndërkohë që vazhdimisht i është bërë presion Kosovës që të filloj me njëherë së zbatuare dhe të filloj me njëherë krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Sa e përket kësaj pyetjes, kryeministri ka qenë i gatshëm pra për nënshkrim të tria dokumenteve, edhe të marrëveshjes bazë, edhe draft, edhe të marrëveshjes që është përfunduar në orë bashkë me aneksin, edhe ka kuptim me fillu me zbatu jo para neneve përcaktuese që i ka dokumenti bazë. Pra, dokumenti bazë është i qartë, të dyja vendet duhen të angazhohen që ta njohin njëra tjetën kuptimin e disa elementeve, ndërto janë simbole shtetërore, dokumentet zyrtare, dokumentet doganore, etj. Pra janë njësër obligime për para këti drafti për vetë menaxhim, e që natyrisht obligimet si qeveri du t'i marim, qoftë kjo, qoftë cila do qeveri tjetër, sepse kjo rjedhe edhe prej pakos së atisarit, por nuk duhet jetë, le themi, kriteri kryesor me cilën ne duhet të shkojmë tutje, pra edhe si i tillë
ju që e përmendni, pa punën e zbatimit, nuk mund zbatuat për para se pare të nënshkruajnë në këto dokumente, e si që pushijet edhe si që shpa, gjatë konferences, pra që është majtë me takimin e fundit të samitit, pala tjetër, nuk po do me pranu marveshen, sepse nuk është në interes të tyre. Pra nuk pranojnë draftin si tjil të cilin e ka propozu bashkimi Po, vetëm se i dërguari i shteteve të bashkuarat Amerikës për Balkanin përëndimor, Gabriel Escobar, pa deklaruar ditë më parë që nënshkrimi ose jo i marveshjeve nuk ndikon tek detyrimi për zbatimin e tyre, që lëtë nënkuptohet që pavarësisht nënshkruen ose jo, ato duhet të zbatohen nga të dyja shtetet. Është rëndësishme që kur kemi të bëjmë me marveshjet kontraktuale, se nuk kanë botë ndonjë shembull kur keni marveshje kontraktuale në letër dhe ajo nuk nënshkruhet për zbatimin apo zotimin e zbatimit asaj marveshjes. Ne kemi një qëndrim të qartë dhe këtë qëndrim duhet të mbajmë si qeveri, që duhet të zotohemi për zbatimin e marveshjeve, dhe duhet edhe pala tjetër po ashtu të zotohet për zbatimin e marveshjeve me shkrim, në mënyrë që të mos kemi edhe sabotime, po edhe hezitime në zbatimin e neneve përkatëse. Nëse kjo formë nuk shkon, atëherë nuk ka kuptim edhe të kërkosh obligime pa në shkrim. Përndryshe çfarë kishte me pas kuptimi me çum marrveshje mbi parimet për draft të asociacionit të 2015-s në gjykatë kushtetuese. Nëse veç po mirimi vesh edhe po futemi në zbatim. Pra, du të kemi qartë që ne mund të zbatojmë diçka që ka nënshkrujmë, po edhe mund të zbatojmë dokumente që janë në përputhje të plot me kushtetutën e vedin të dhe me ligjet tona. Pra, në asë një rethan, nuk do të lejohet të krijohet një organizëm që mundet me cëndnu Republikën tonë, në kuptimin e kushtetutës shmërisë, integritetit territorial të venit tonë dhe ligjeve që kemi në fuqi. Zoti Korenica, deriso edhe ju si deputet i Kuvendit të Kosovës nga radhët e mazhorancës ta keni këtë dokument në duar tuaja, vetëm po hamendsojmë kështu që t'i kthehemi punës së Kuvendit pak, sepse edhe aty nuk është që i keni bashkë mas miri në Kosovë, ka muaj të tërë që edhe organizatat të cilat e bëjnë monitorimin e punës së Kuvendit të Kosovës, po dhën kritika sa i përket punës së kuvendit, nuk po mundeni ti miratoni asnjë marrëveshje ndërkombëtare. Qysh do t'ja bëni kësaj punë dhe cila është zgjidhja? Marrëveshjet ndërkombëtare nuk kanë qenë praktik që të mos votohen, konsideroj që është një vendim i pamatëm dhe i gabum nga opozita, që po i bojkoton këtë marrëveshje. Në fundit, këto marrëveshje nuk janë për qeverinë, janë marrëveshje që në fund përfitojnë qytetarët e Republikës së Kosovës, dhe ata janë të vetëdijshëm që për me i kalu këtë marrëveshje duhet 2/3 të votave, pra mbi 80 vota. Dhe konsideroj që nëse këta vazhdojnë përsëri me bojkotet mos votimit të këtyre marrëveshjeve, kjo do i faturohet qytetarëve të Republikës së Kosovës, sigurisht që ne nuk do të mundemi edhe me i zbatu pa u miratu, e që nuk është hap i mençur nga opozita, po me gjithatë faturën e mbanaj që nuk i miratën. Është komplet opozita, apo është vetëm Partia Demokratike e Kosovës? Jo, edhe Partia Demokratike ka pas sabotime dhe nga Alianca për Armeninë e Kosovës, një kohë edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, por tash, së fundi, Lidhja Demokratike po merë pjesë, po nuk mjaftën, sepse neve në duhet në dojnë 80 vota. Pa pjesë marrën edhe të dy partive tjera, është vështirë me i kalu. Po kjo nuk do tjetë diçka, le themi, politike, përfitim të pojenave politikë, sepse është e kundër të kësaj. Asë një parti opozitare nuk fiton për kësaj situate. Vetëm që humbë. Po mësë shumë të i humbin qytetarë Republikës Kosovës që nuk i kalujem ato. Po, sepse janë marveshjet të cilat kanë të bëjnë edhe... Janë kredite buta, investimet e ndryshme në fushat e ndryshme, qofë në arsim, qofë në ekonomi, e që janë kanë impact të drejt për drejt në zhvillimin e vetën tonë, dhe është gabimi madhë
mos mi votu. Dhe nuk po mundeni asesi si parti politike të përfacuara në kuvendin e Kosovës, që të gjeni një zgjidhje, një dakordim, që të marrin pjesë edhe partit opozitare në mënyrë që mos të humbin qytetarët e Republikës e Kosovës, duke marrë parasysh që keni shumicën parlamentare. Përpjekjet janë të vazhdueshme, sepse unë jam edhe antar në dy komisione, e di që takimet nuk mungojnë nga krerët e grupeve parlamentare për me ardhë deri te një marrëveshje, që me vazhdu tutje me votimin e këtyre marrëveshjeve, por megjithatë nuk është në dorën vetëm të opozitës që të vendosë në emër të opozitës për votimin e këtyre, duhet edhe gatishmëria e opozitës që të mos vendosë kushtet e tilla për mos votim, sepse nuk është një praktikë e mirë, nuk ka qenë kalumen një praktikë e tillë dhe nuk duhet tjetë as në të ardhmen, sepse përmenda nuk na bojnë derë sabotimet e tila. Përveç kësaj kritikoheni vazhdimisht si deputet në këtë rast jo vetëm të pozitës, por edhe të opozitës për mos pjesëmarrje në seancat e kuvendit, gjë që shumë shpesh po pamundsohet edhe miratimi i ligjeve e projekt ligjeve të tjera, jo vetëm miratimi i marrëveshjeve ndërkombëtare. Pyetje me vend, seancat e kuvendit janë publike, qytetarët e Republikës Kosovës për i përsjellin, aty janë deputet që përfaqësojnë interesat e popullit, dhe normalisht që deputetet të papërgjegjshëm, ose ata të cilët për arsye të ndryshme nuk marrin pjesë në seancë, janë në lupën apo në shikimin e publikut, dhe konsideroj që nuk është drejtë që të mos marrim pjesë në punimet e seancave plenare, për këtë jemi votu, për këtë paguemi, duke mos e muhu edhe në angazhimin në komisione tjera parlamentare, se është pjesë integrale e angazhimit tonë si deputet, e që në të dyja rastet duhet japim në maksimum kontributin tonë në mënyrë që me kap sa do pak një zhvillim më të mirë pozitiv. Po, zoti Kurenica, e përmande edhe pjesëmarrjen në komisione në kuvendin e Kosovës, asju si parti në pushtet nuk është që po merë një pjesë, sepse për disa herë ka dështuar komisioni për rezervat shtetërore në munges të deputetve të lëvizjes vetëvendosje. Personalisht si deputet konsideroj që është gabim, ne du të marim pjesë në këtë komision, edhe do të themelohet këj komision, dhe jo vetëm këj, një gjdo nism e deputeteve që ka për qëllim me sëqaru, apo të jetoj diçka sa i përket menagjimit të institucioneve publike nga e qeveris, ne do të jemi të gatshëm të japim supportin tonë, mshetjen tonë, të këtë drejtim në mënyrë që tjetë e qartë gjdo loj hamensie, apo paragjykimi, apo qof me të drejt, apo pa të drejt, në fundit dalin dokumente, për mi dhëm epilog për përfundimtar një e qështet e caktume. E pëse s'po marim pjesë deputet e vetëvendosjes? Nuk jam propozu me qenë pjesë e këti grupi, po konsideroj që bëjmë gabim. Nuk e keni diskutuar në grupin parlamentar të vetëvendosjes këtë qështje? Diskutimet kanë qenë të vazhdueshme, gjdo javëne të takohemi si grupë parlamentar, por natyrisht që vendimarit e grupit janë me shumicë dhe shumica ka vlerësu që duhet veproj kësisoj. Unë personalisht konsideroj që është gabim, edhe mos pjesëmarrje në këtë komision, por edhe konsideroj që është gabim edhe mos pjesëmarrje në rezolutat të ndryshme që mundet me ngritë opozite, për që është tje të caktume, sepse ne nga këndi i pozitës du t'jem japim shembullin tonë më të mirë, edhe atëherë kur gabon opozita, sepse këtë role kemi që të parafrojmë përgjithësit tonë që i kemi, të parafrojmë interesat e përbashkëta në kuptimin e mirëqenjes së vendit tonë, dhe si përfundim që bashkarisht të nxjerrim më të mirën e mundshme. Natyrisht kemi me pas përplasje, kemi me pas debat, kemi me pas kundërshtime, po deri në atë moment kur janë në suazat të pritshme apo të argumenteve pro dhe kunder, du të jemi të gatshëm me pranua dhe kritika, po në njerë edhe lavdërime për punën e mirë. Pra, kritika në jep sinjale që duhet përmirësohemi, edhe gjdo kritik me vendështë, kritik e shnosh për qeverin, po dhe kur ka prej deputeteve të opozitës, kur
lavdrojnë në një punë të qeverisë, kjo du t'jep më shumë motiv që të bëhen punë edhe më të mëdha, më të mira për vendin tonë. E përmande, i përmande rezolutat e partive opozitare dhe është thënë që në rast se miratohen, votohen nga deputetet e opozitës këto rezolutat të propozuara, atëherë edhe mund të kthehen në kuvend për të miratuar marrëveshjet ndërkombëtare. Shiko, duhet t'i ndajmë gjanat. Nuk mund është me lidhë marrëveshje ndërkombëtare me mosvotim të rezolutave. Të dyjat kanë impact të ndryshëm. Marrëveshje ndërkombëtare që kanë të bëjnë me qoftë ato me kredit, buta, qoftë ato me marrëveshje pa kthim, janë ato që ndikojnë drejt për brana menaxhimit të mbrëmshëm të qeverisë, pra të që ndikon drejt për drejt në mirëqenien e qytetarëve tanë. Kurse marrëveshje, to rezoluta nuk janë obligative për qeverinë. Dhe nuk mundemi mi krahasu, por edhe po të ishin të krahasueshme, nuk do të duhet bëjmë kësi lloj pengesa edhe blokada, sepse fundit ne jemi thirrë këtu për me kry punën tonë në njërë sa më të mirë dhe sa më profesionale, dhe dalim si kurent. Nuk është hera e parë, zoti Kurenica, që po bëhen kësa blokada. Vazhdimisht kemi pasur kësa lloj telashe në kuvendin e Kosovës, edhe kur këto parti të cilat sot janë në opozit, kanë qenë në pozit, e ju keni qenë në opozit, vazhdimisht është krijuar kësa lloj situata, ndoshta jo me marrëveshjet ndërkombëtare, por edhe për blokada të tjera, çështje të tjera. Ka pas blokada për shembull për Zajednicë, ka pas blokada për shembull për demarkacion, etj. Po këta është dashur me ndodhë, sepse është cënu interesi teritorial i vendit tonë, është interesi kombëtar i vendit tonë. Pra janë krejtësisht pa krahasueshme këto që ka ndodhur sot me ato që kanë ndodhur në kalumën në interes të vendit. Po të kishte qenë situata e tillë, të njëjtën gjë lëvizja vendosë e kishte vepruar. Asgjë se kishte ndryshuar. Pra janë komplet situata që dallojnë njëra me tjetrën. Prap konsideroj që edhe si opozit duhet të përplasim argumentet tona, duke mos rënë në nivel të diskutimeve të kuvendit, edhe si përfundim me nxjerr më të mirën e mundshme, sepse çat për atë punë me thirrun si deputet, po njëtën ku është të thirën edhe vetë qeveria që të raportojnë kuvend, sepse aty është vendi ku ata duhet të japin llogari për punën e tyre që bëjnë, dhe të mos kemi përplasje të inateve personale edhe të kufizume politike që nuk i bëjnë der as vetë partisë që i kundërshton këto, që i kundërshton disa veprime që i merë qeveria. Pra, duhet përplasemi, duhet kemi debate ashpër, me argumente normale, po edhe ato, dhe më dhënë argumente, dhe kur kemi pro dhe kunder qështjeve të caktume, po në asë një rrethan, të mos marim hapa, blokus, që paralizojnë zhvillimin në vendit tonë. Në dëm të qytetarëve të Kosovës. Fare për fund, zoti Kurenica, nesër do të publikohet raporti i progresit. Një draft sot është publikuar, ka dhënë disa vërejtje, ka treguar edhe disa përparime sa i përket situatës qoftë sigurisë të ekonomisë në vendin tonë. Si e sheni që do tjetë nesër si përfundim ky raport i progresit? Në përgjithësi, vit për të viti, ne kemi pas përparim. Nuk e kam dokumentin në fjallë në dorë. Ato që ka është prezentu në media, është që ka disa përparime në disa fusha, në gjesje në disa fusha të caktume. Është një dokument jashtëzakonisht e rëndësishëm për vendin tonë. Dhe sa herë që del më i mirë, do të thotë që qeveria është duke punu mirë e barë, normalisht duke i llogaritë edhe pushtetit e ndamin që i kemi si vend, në njërë anë qeveria, tjetër anë kuvendi, po edhe legislativi sa i përket gjykatave, prokurorisë e tjerë. Pra, në këto rrethana... Po, ka thënë që ka një përmirësim sa i përket gjyqësorët. Për shembull, rastet që tash po mundimi me i pa seancat e ndryshme në gjykatat tona, është një avancim jashtëzakonisht i mirë, sepse aty drejt për drejt mund të shohim edhe vendime, mund të shohim se si gjykohet një rast etj. Pastaj themelimi i gjykatës komerciale po ashtu i ka dhënë jashtëzakonisht kontribut të rëndësishëm gjyqësisë në vendin tonë, sepse shumë lëndë që i kanë taku aspektit komercial, ekonomik, kanë kalu në këtë gjykatë, janë reduktu lëndë që kanë qenë të tubuara me vitet tona
në një gjukat të caktume dhe nuk kanë arrit me i trajtu ato, sot trajtohen në mënyrë në ko reale. Kjo jep pra sinjal pozitiv edhe ashtu si që ka përmend edhe si që janë dalë këto komunikatat momentale në media të raportit, që ka përparim, por konsideroj që ende vazhdojnë me qenë situate, dhe themi, kuptimin e përgjithshëm e brisht në gjysor, pa u kry procesi i vettingut dhe pa kalu edhe ligje tjera sa i përket prokurimit, sa i përket këshillit prokurial, sepse kemi ligje që janë të blokuara në gjykatë kushtetuese, e që këto janë ato disa prej hapave që kanë ndërmarë opozita dhe nuk po shkojmë tutje në përmirësimin e infrastrukturës dhe ligjore në vendin tonë. Zoti Korenica, faleminderit që ke qenë sot pjesë e magazinës InfoPlus. Faleminderit edhe juve për ftesën. Shpresoj që kemi dhënë informacionet. Po, do të shihemi besoj edhe herave të tjera me dokumente në dorë, do të vesh në emisionin e radhës, do ta shfletojmë më në detaje draftin, por edhe sukseset pse jo të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Natyrisht. Mos flasim vetëm për problematikat të cilat janë në Kuvend. Ka shumë hapa pozitiv që kemi ndërmarë, vetë kalimi i ligjeve në Kuvend është një mesazh i mirë, edhe ato që nuk kalojnë është mesazh tjetër që duhet të angazhohemi që ti kalojmë. Do të ketë vazhdimësi për klasë e brana Kuvendit, po urojmë që ato, kërkojmë që ato të jenë qëndosha, pavarësisht të mendimeve të ndryshme që mund të kemi si parti përfaqësuese në Kuvend. Faleminderit. Komisioni Evropian të nderuar shikues kërkon nga Kosova dhe Serbia zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të dialogut. Në draftin raportit vjetor, i cili zyrtarisht do të publikohet nesër, shprehet keqardhje për faktin se palët nuk kanë nisur të kryejnë obligimet e tyre. Komisioni Evropian kërkon nga Kosova dhe Serbia zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të dialogut. Në draft raportin vjetor, i cili zyrtarisht do të publikohet të mërkurën më 8 nëntor, shprehet keqardhje për faktin se palët nuk kanë nisur të kryejnë obligimet e tyre. Kërkohet nga Prishtina dhe Beogradi që urgjentisht të nisin angazhimin më konstruktiv, pa vonesa të reja apo pa parakushte. Kosovës i kërkohet themelimi asociacionit të komunave me shumicë serbe, konform propozimit të 21 tetorit, ndërsa nga Serbia që ta mbështet këtë proces. Sulmi 24 shtatorit në Banjsk cilësohet si eskalimi më i rënd i viteve të fundit. Ky sulm nuk duhet të shërbej si një arsuetim për cilën do palë që të hiqet vëmendja nga dialogu. Kosova dhe Serbia duhet të bëjnë përpjekje do me thënë se për depërshkallëzim dhe të sigurojnë mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës sa më shpejt që është e mundur me pjesëmarrjen aktive të serbëve të vendit, thuhet në draft raport. Nga Serbia kërkohet që të siguroj që përgjegjësit për sulmin në Banjsk të përballen me drejtësinë, por edhe hetimet për sulmet ndaj KFOR-it gjatë trazirave të muajit maj në veri. Lidhur me tërheqjen e serbëve nga institucionet e Kosovës, Komisioni Evropian konsideron se bëhet fjalë për shkelje të obligimeve të Serbisë dhe cilëson se ky paraqet hap të rënd prapa në përmbushjen e obligimeve. Nënvizohet gjithashtu se raportet mes të autoriteteve kosovare dhe komunitetit serb janë seriozisht të dëmtuara. Në draft përmenden edhe masat të cilat në qershori ka vendosur Bashkimi Evropian ndaj qeverisë së Kosovës. Thuhet se këto janë të përkohshme dhe do eliminohen sapo të përmbushen të gjitha kushtet. Pranohet se autoritetet e Prishtinës kanë ndërmarrë disa hapa, por sa akoma duhet bërë në këtë drejtim. Kosova kritikohet në raport me bllokimin e CEFTA-s, ndërsa përmendet se janë respektuar marrëveshjet e arritura në kuadër të procesit të Berlinit. Një përparim të kufizuar identifikon Komisioni Evropian në kapitujt e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe në pavarësinë e gjyqësorit. Situata politike në Kosovë vlerësohet stabile, falë, si që thuhet, shumicës solide të partisë në pushtet. Megjithatë, kritikohet puna e parlamentit dhe bojkotet e shpeshta. Sa i përket lirisë medjave, përmenden sulmet dhe kërcënimet ndaj gazetarve, përmendet problemi me financim të medjave që i bën ato, si që thuhet, të ndjeshme ndaj ndikimeve të interesave politike apo financiare, si dhe jo transparenca e pronësisë së medjave. Ndërkohë, si shqetësimi veçantë në raport, përmendet situata e lirisë së medjave në veri të Kosovës. Komisioni Evropian në këtë raport vjetor konfirmon se kosovarët do gëzojnë lirinë e lëvizjes nga 1 janari i vitit që vjen.
Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazines me informacionet të tjera të ditës, është pezulluar protesta e paralajmëruar për sot nga njësit elitarët të policisë e Kosovës. Si pas njoftimit, deri te pezullimi ka ardhur pasi drejtori përgjithshëm i policisë gjatë takimit me njësin speciale intervenuese dhe me atë për trajtimin e mjeteve eksplozive, i ka njoftuar se kryeministri Albin Kurti ka premtuar që javën e ardhshme do t'i pres në takim zyrtar menaxhmentin e policisë me përfaqësuesit e këtyre njësive për t'i diskutuar kërkesat e tyre respektivisht për të gjetur një zgjidhje. Prandaj protesta e paralajmëruar për sot është pezulluar deri në ndonjë vendim tjetër, thuhet në njoftim. Njësit elitare të policisë kanë protestuar para ndërtesës së qeverisë më 1 nëntor duke kërkuar ndryshim të kategorizimit të vendeve të punës dhe shtesa më të mëdha të rrezikshmërisë. Ishe prori i UÇK-s Sadik Halitjaha është arrestuar nga gjykata speciale. Lajmi është konfirmuar nga organizata e veteranëve të luftës të Mushtishtit. Në njoftim thuhet se kjo marrje nuk ishte sikur të tjerat, nuk ishte nga prokuroria speciale, por nga gjykata. Halitjaha ishte ftuar nga prokuroria dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë edhe në tetor të vitit të kaluar. Ndërkohë, ish ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut, Gjergj Dedaj, ka vazhduar dëshminë e tij para dhomave të specializuara. Ai është përgjigjur pyetjeve të zyrës së prokurorisë, ndërsa ka kërkuar që seanca të jetë mbyllur me qëllim që mos i rrezikohet familja. Mirë po, prokurori ka kërkuar Dedajt që të mos flas jashtë temës. Nëse më lejohet, për pamundësinë nga ana juaj që une të zhvilloj gjithë këtë proces gjithësor pa drejt në seanca private. Me UÇK-n kemi bashkë bisedu edhe në Qirez edhe në Bajic. Mua e thash askush nuk ka rrahur dhe askush nuk mundet me më rrahur. Ma vore kam pas se ka qeni nevojshme për mu sharu edhe qëllimi vizitës tonë, por edhe ne kemi pas nevoj me pas informacione për aktivitetet të UÇK-s që me mujt, takimet e mija jashtë, me pas informacione sa ma sakta për situatën e popullatës civile në teren, por edhe për aktivitetet të UÇK-s, sepse ishte një mos koordinim mes politikës dhe UÇK-s. Qendra Kosovare për Studimet të Sigurisë ka publikuar raportin Perceptimi Grave Police për Integrimin Gjinor në Policinë e Kosovës. Për të folur rreth të gjeturave të këtij raporti, në studio kemi zonjën Adelina Asani nga kjo qendër. Mirë se erdha, Adelina. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën, shumë kënaqësi me që jemi juve këtu sot. Kënaqësia dhe jona që të kemi në studio. Raporti, keni publikuar një raport javën e kaluar, cilat janë të gjeturat kryesore? Nëse mundem fillimisht me bëvë vetëm një prezentim të shkurt të programit. Programi brenda QKSS-s është një ndër programet tona, ja është që ne mundohemi me mbështet është gjinia, siguria dhe gra, që në fakt mundohemi me mbështet institucionet e Kosovës me mujt me implementu rezolutën 1325 të OKB-s. Brenda këtij programi ne realizojmë edhe aktivitete të shumta në fakt se mundohemi me mbështet institucionet e sigurisë, por gjithashtu me ndërlidh me dhunën baza gjinore, që janë të ndërlidhura dhe me forcu rolin e grave në vendimarje, ku në fakt edhe ky raporti ka dalë si burim i programit tonë që kemi brenda në QKSS dhe në formë sistematike mundohemi me i targetu problemet kryesore të cilat i kanë si sfit gratë në institucionin e sigurisë të vendit. Realisht, raportin djerë në pa edhe analizon sfidat kryesore të grave në policinë e Kosovës. Cilat janë ato sfidat më të mëdhame të cilat përballen gratë të cilat punojnë në polici? Fillimisht është përfaqësimi i vogël i grave brenda policisë së Kosovës. Ne nëse bëjmë një analizim të vogël, e shohim që në brenda shteteve të Ballkanit Perëndimor, Kosova qëndron më mirë në krahasim me vende të tjera, ku përqindja e grave brenda policisë së Kosovës është 15.2%. Mirëpo, problemi kryesor i kësaj, për te numrit, shihet që nuk ka një perceptim të mirë gjinor apo integrim gjinor brenda policisë së Kosovës, ku ka qenë një ndër e dalë kryesor që kemi bërë dhe fokuset
me gratë police, ku kanë qenë edhe vetë pozita jo të larta, po kemi me pozita më të ulta brenda policisë së Kosovës, kemi mundu me po cilat jonë problemet. Mund të me thonë që ndoshta fokusit deri më tani ka qenë me rritë përfaqësimin e grave, po jo do e mos më kyç në problemet që gratë pallafaqohen brenda institucionit të sigurisë. Ose jo tek avancimi i tyre që të marrin pozita më të larta. Edhe ajo, sepse nëse e bëjmë një analizë gjinore, e shohim që sa më shumë gra në vendimore, qaq më shumë arrihet edhe më prioritizu problemi i grave. Ne kemi gra police që janë me pozita të larta brenda policisë së Kosovës, po e shohim që janë shumë të izoluara ndoshta për mi përmend prioritetet e grave të cilat janë brenda policisë. Sa më shumë kemi gra në vendimore, qaq më shumë arrina me i fol prioritetet e grave brenda policisë së Kosovës. Ndoshta diçka me ndërlidh këtu me indeksin që është publikuar tani shpejt për gratë, paqe dhe siguria në vitin 2023, thuhet që Kosova është një ndër vendi i dytë në fakt brenda shteteve të Evropës më i keq për të jetuar për gratë. Po, e kemi diskutuar në këtë studio dhe është thënë që po, është më i keqi duke e marë parasysh që janë marë grup mosha deri në 65 vjeç, të cilat nuk dinë dhe shkrim lexim, për shkak se është fokusuar më shumë tek çështjet arsimore. Dërkaq me undëllidhe dhe me këto, është sa ma shumë kemi gramë brenda institucionove të sigurisë, që është ma shumë kemi me pas mundësi për mi diskutu perspektivën e grave. Ne kemi pa që një ndër arsyet kryesore është që gratë brenda institucionove të sigurisë, ballafaqohen me stereotipe të shumta, ku vetë institucioni shihet si institucioni dominuar prej burrave dhe prioritetet e grave jo gjithmonë diskutohen brenda. Një e gjetur tjetër është tu nisi dhe prej raportimeve të ngacmimeve seksuale po dhunës në baza gjinore, shihet që në momentin kur raportohet të një gru, është shumë e lehtë me kriju ndoshta edhe një lloj empatie dhe shumë e lehtë viktima me shumë më urufyë dhe me tregu problematikën. Kështu që kjo ka edhe ndikime të tërthor tek viktima për me shumë më paraqit problemin. Pse nuk kemi gra dhe pse gjithë këto pengesa që gratë të avancohen në policinë e Kosovës? Në vitet e para, nëse fokusohemi edhe vetë të gjeturat e fokus grupit, në vitet e para, kur gratë kanë fillu me hyjë në polici, ka qenë një stereotip apo një paragjykim shumë i madh për gratë në këtë institucion. Kjo ka shku të USB, pikërisht pse ka fillu me u rritë numri i grave në brenda policisë Kosovës, sa do të themi nuk kemi të kënaqëm me numrin që është në brenda në polici. Mirë po, është edhe një çështje tjetër ku shumë shpesh gratë duhet me bëni lloj kompromisi në jetën personale edhe profesionale. Ne e dim që është ky problem tjetër edhe te profesionet e tjera. Mirë po, ku vlasim për policinë e Kosovës ka shumë a shumë përgjegjësi brenda ku mund me qenë orare në ndrim të natës dhe janë disa përgjegjësi tjera që vinë që janë më të mëdha. E prej kësaj presim që me pas integrim gjinor, mua adresu këto probleme të cilat shumë gra pikërisht për këtë arsye janë largu nga policia e Kosovës. Mi po ka dhe gra tjera që janë më në moshë që kanë qenë pjesë e fokus grupeve, ku tregojnë që nuk ato të cilët e kanë zgjedhur profesionin e vet, nuk e dinë a kishin bërë kompromisin e njëjtë tani do me thoni kishin vazhdu, edhe ishin largu nga policia. Dhe po ashtu problemi tjetër është grave shtatzane në brenda policisë Kosovës, ku bëllat faqohen me stereotipet të shumëta dhe me bulizm të cilët ne jemi mundu me adresu në përmjet gullon timit. Me qëfar bulizmi, me qëfar stereotipe, Adelin? Po tash, tuk e unis për kësaj se institucioni policisë Kosovës konsiderohet këgja maskulin edhe konsiderohet një institucioni dominum për burave. Një nga, nëse veç i referohemi hulumtimi, të regon që pritet kështu veprime maskuline edhe në momentin kur janë gratë, nësë do mos me një stacion të policisë ku ka më shumë se dy gra apo që janë shtëllëzën, fillojnë një loj bulizmi në drejtuar atyre grave, ku njëna prej policive të regon që ka pos në formë ku i kanë quajtë jemi bërë si reparti ginekologjisë. E kjo ka ndikime shumë të mëdha për mi inspiru dhe gratë të tjera për me qenë pjesë e policisë së Kosovës. E ne si gratë ndihemi shumë më të sigurta kur kemi gratë të përfshime në institucionet të sigurisë. Ai raportojnë gjithë këto probleme policët ose gratë të cilat punojnë në policinë e Kosovës në institucionet përkatëse që duhet të merren me të drejtat e barabarta dhe të drejtat e grave?
Fatkeqësisht nuk ka shumë raportime, edhe ne kemi insistuar në fakt me marrë këtë përgjigje. E para është për shkak të dominimit maskulin, po e them brenda institucionit të policisë, në momentin kur raportohen edhe ngacmime seksuale apo këtë lloj bullizme, ekziston një lloj zinxhiri i burrave ku pastaj gratë dyfish viktimizohen, edhe fillon një farë kështu lobimi kundër tyre. Dhe kjo është normalisht një lloj pengese për me mujt me raportu qoftë edhe bullizmin apo ngacmime seksuale. Mirëpo kjo është shumë e rëndësishme në fakt, edhe ku shkojnë me u raportu dhe prej grave të tjera. Nëse gratë vet policët diskriminohen dhe kanë problematike për me e raportu një lloj bullizmi, atëherë kjo kalon edhe te viktimat, se si trajtohen pastaj viktimat që shkojnë me bu raportimin të ngacmimeve seksuale. Të ngacmimeve seksuale, Adelin, e kemi fjalën ngacmimeve seksuale brenda institucionit të policisë së Kosovës, apo viktimat të cilat janë ngacmuar në rrugë ose në institucionet e tjera? Në fakt, i kemi pyet në fokus grupe ngacmimet brenda policisë së Kosovës. Kjo ka qenë për neve rëndësishme me kuptu nëse ka. Disa raste ka pas që kanë raportu, po janë shumë të vogla dhe të izoluara, mirë po ato kanë tregu që në momentin kur raportohet nuk ndihen shumë të sigurta, sepse ekziston një lloj precedenti, për shembull që dikush e ka raportu më herët dhe fillon një lloj sulmi ndaj asaj apo shumë shpesh fajsohet viktima. E ne këto në fakt e shohim që është një norm shoqërore. Mirë po çka po duam të thonë me këto është me ndërlidh sa problematike është me e raportu brenda institucionit të sigurisë, e kjo bëhet shumë më shumë e vështirë nga jashtë kur bëhet një ngacmim, edhe nëse ekziston një lloj stereotipi vetëm brenda institucionit të sigurisë. Mirë po gratë në përgjithësi kanë treguar që ato po thua e se gjitha për tyre, do ta kishin guximin për me raportu një ngacmim seksual ndaj tyre. Këtë e kanë deklaruar në këto 7 fokus grupe, sepse ju keni mbajtur 7 fokus grupe të ndryshme në qytete të ndryshme, me gratë të cilat janë të inkuadruara në institucionin e policisë, jo vetëm police, por edhe ato që punojnë në administratën e policisë, cilat kanë dalë kërkesat ose problemet më të shumta që ato i kanë. Problemet më të shumta ka qenë kjo balancimi në mes të jetës personale dhe profesionale, po ashtu ne kemi insistuar me pa këtë pjesën e raportimit të ngacmimeve seksuale, po gjithashtu një problem tjetër ka qenë edhe afërsia e kopshteve, për shembull që nuk diskutohet asnjëherë, për shembull ndrimet e natës janë shumë problematike për gratë të cilët e kanë fëmijët mbi moshën 3 vjeçare, sepse me ligj lejohet që mos më qenë në ndrim të natës, mirëpo edhe mosha 3 vjeçare është shumë e vogël. Duke konsideruar që mbrana policisë së Kosovës ka shumë martesa mes vete, ku janë edhe burrat edhe po më punojnë në polici. Dhe nëse bën me bën një kompromis, gratë ato janë ato që e bëjnë kompromis dhe reaguan nga policia për shkak të fëmijëve. Kjo ka qenë një për me pas afërsi afër stacionit të policisë, afërsi kopshte pra, por gjithashtu me pas fleksibilitet në orar. Po pavarësisht që ta ketë kopshtin në oborrin e stacionit të policisë, kopshtet natën nuk punojnë, punojnë nga ora 8 deri në orën 16 dhe ne po flasim edhe për gratë police të cilat punojnë me ndrime dhe ndrimin e natës të cilin e përmendet që ishte nga ajo çfarë keni biseduar ka dalë të jetë gjëja problematik. Në fakt, në secilin fokus grup, kjo ka qenë problemi kryesor. Ne shumë shpejt kemi me dalë edhe me një raport që kemi bërë për FSK-n, edhe aty është përmendë si një problematik. Jo ndrim të natës, po çështja e fëmijëve. Pikrisht, ndrimi i natës, në fakt, kopshtet janë të mbyllura dhe nuk kanë ku me lënë. Po na në përgjithësi kemi pasi problematik për me pas kopshte afër për gratë që kanë fëmijë dhe kjo ka qenë një dalurat kryesore ndrimet e natës, sepse ligji ja lejon prej moshës mbi, domethënë në moshën 3 vjeçare. Në moshën 3 vjeqare dhe mi po fëmija nga mosha 3 vjeqare ende nuk është jaftë për me mbet vetë në shtëpi. Kështu që kjo ka qenë një ndër shqisimet kryesore të grave police që largohen nga policia. Dhe kjo pikrisht nëse ne nuk kemi gra në vendimari, më shumë gra në vendimari, për me i përsaktu politikat e grave, sepse një dy gra nuk janë të mjaftushëm, se ambienti është dominuar prej burrave, sa më shumë kemi gra në vendimari, qash më shumë mundemi i prioritizu shqisimet e grave dhe për me mujt me pas sa më shumë gra në institucionet sigurisë. Po, dhe cilat, në bazë këti raporti ju keni ndjerur edhe rekomandime. Në minutat e fundit, mirë po më intereson disa nga rekomandimet kryesore të cilat kanë dalë nga këto takimet të cilat dhe nga ky hulumtim që keni bërë.
Ne fillimisht, noshta këtu me përmend edhe një herë, kemi kërku, do më thonjën të dedalurat është ndrimet e natës, me pas fleksibilitet për gratë, po gjithashtu kemi kërku që me pas një monitorim të implementimit të ligjeve, sepse ne kemi shumë ligje të mira në fakt që fuqizon rolin e grave, po nëse ka një monitorim të përbashkët të implementimit të ligje, do të arrite edhe besueshmërinë e institucioneve të sigurisë, po gjithashtu me pas trajnime më të shumta për me pa integrimin gjinor, sepse vetëm përfaqësimi i grave nuk mjafton nëse nuk e shkojmë prej lëndësave gjinore. Do me thonë, po kërkoni që zbatueshmëria e ligjit të ndodhë, mos të mburremi që e kemi të shkruajtur një ligj të mirë, të miratuar në kuvendin e Kosovës, mirë po i cili nuk po gjenë zbatueshmëri në institucionet policisë Kosovës, por dhe në institucionet e tjera, sigurisht që përmendët edhe FSK. Pikrisht, pra sa më shumë zbatohen ligjet, na bëmë edhe më të vetëdijshëm për ligjet të cilat janë. Kemi ligje shumë të mira në fakt. Edhe vetë nëse referohemi në Kushtetutën e Kosovës në nenin 22, tregon që gjitha konventat ndërkombëtare kanë zbatueshmëri të drejtë për drejtë. Edhe pastaj ligjet të tjera si përbarazi gjinore, kështu që nëse bëhet një lloj monitorimin me shoqëri civile bashkarisht, kjo rrit edhe besueshmërinë më të madhe ndaj institucioneve të sigurisë. Pra kërkojmë implementim. Adelin, faleminderit shumë që ke qenë pjesë e magazinës Info Plus dhe faleminderit për gjitha këto informacione që solle për shikuesit tanë. Shumë faleminderit, shumë kënaqësi. Ministri Izraelit Benjamin Netanyahu paralajmëron se Izraeli do të ketë përgjegjësi të përgjithshme të sigurisë për Gazën pasi të përfundojnë luftimet, ndërsa u reziston thirrjeve për armë pushim, mirëpo shton se do të shqyrtojë pauza të shkurtra në luftime. Me informacionet e përgatitura nga redaksia e lajmeve të botës, unë këtu e mbylli magazinin për ditën e sotme, ju ftoj që edhe më tutje të shoqëroheni me programet tona në vazhdim. Kryeministri Benjamin Netanyahu ka thënë se Izraeli do të konsideron të pauzat të shkurtra taktike në luftime për të lehtësuar hyrjen e ndihmave ose largimin e pengjeve nga rripi i Gazës, por përsëri hodhi poshtë thirrjet për një armë pushim, pavarësisht presionit ndërkombëtar. Netanyahu tha gjithashtu se kur të përfundoj konflikti, ai mendon se Izraeli do të ketë për një periudhë të pacaktuar përgjegjësinë për gjithshme të sigurisë në Gaza. Ndërsa armë pushimi i përgjithshëm do të pengonte përpjekjet luftarake të vendit të tij, por ndalimi i luftimeve për arsye humanitare, një ide e mbështetur nga aleati kryesor i Izraelit, Shtetet e Bashkuara, do të vazhdojë të konsiderohet bazuar në rrethanat. Netanyahu kishte biseduar për pauza të hënën edhe me presidentin amerikan Joe Biden, pasi edhe SBA-t kanë frikë se Hamasi do të përfitonte nga një armë pushim i plot. Ndërkohë ushtria izraelite, pasi ka rrethuar qytetin me popullsi të dendur të Gazës në veri, ku është vendosur Hamasi, njoftoi se kishte marrë një kompleks militantësh dhe po sulmonte luftëtarët e fshehur në një bastion tunelesh nëntokësore. Duke bërë thirrje për një armë pushim urgjent, sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres paralajmëroi të hënën se Gaza po bëhet një varrezë për fëmijët. Në të njëjtën kohë, Hamasi dhe militantët e tjerë përdorin civilët si mburoj njerëzore dhe vazhdojnë të lëshojnë raketa pa dallim drejt Izraelit, ka shtuar Guterres. Organizatat ndërkombëtare kanë thënë se spitalet nuk mund të përballojnë të plagosurit dhe se uji i pastër dhe ushqimet po mbarojnë. Ka kaluar një muaj që kur Hamasi sulmoi Izraelin duke vrarë më shumë se 1400 njerëz dhe rrëmbyer më shumë se 200 të tjerë, ndërsa nga bombardimet izraelite në Gaza, mbi 10.000 njerëz kanë vdekur sipas Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë. Moska zyrtarisht njoftoi se është tërhequr nga një marrëveshje kyçe e sigurisë, marrëveshja për forcat armatosura konvencionale në Evropë, e cila që nga krijimi i saj në vitin 1990 ndalonte palët nënshkruese nga koncentrimi i forcave që do të lejonin një ofanzivë të shpejtë në territorin evropian. Marrëveshja duhet të parandalonte palët nga krijimi i parakushteve për zhvillimin e një ofanzive të befasishme. Por që nga fillimi kjo marrëveshje shihej si negative nga ana e Kremlinit dhe që nga viti 2015, një vit pas invazionit të Ukrainës, Rusia pezulloi pjesëmarrjen aktive në këtë marrëveshje. Sipas Moskës, Rusia ka qenë detyruar të tërhiqet nga kjo marrëveshje, pasi që NATO ka anashkaluar kufizimet e saj. Njëkohësisht, NATO dënoi vendimin, duke thënë se ai e dëmton sigurinë euroatlantike.
Një shtërngatë fuqishme e borës ka goditur dy provincat veri perëndimore kineze, Heilongjiang dhe Liaoning, duke shkaktuar bllokime dhe duke detyruar autoritetet të mbyllin një numër të madh të rrugëve dhe linjave hekurudhore. Gjithashtu është njoftuar për anulimin e një numri të madh të fluturimeve, pasi që aeroportet lokale u mbuluan nga bora. Zyrtarët lokal kanë shpallur gjendje emergjente duke mbyllur bizneset dhe shkollat, përderisa meteorologët kanë thënë se kjo valje befasishme të rreshorave të mëdha mund të vazhdojë edhe disa ditë, duke shkaktuar probleme edhe më të mëdha për autoritetet dhe banorët. Ndërkohë, është bërë ditur se ekipet emergjente dhe ushtria kanë dërguar 24.000 njerëz për të tentuar të hapin rrugët më kritike.